Bashkimi Evropian nuk pritet të arrijë marrëveshje për ndalimin e naftës ruse në takimin që po zhvillohet sot dhe nesër në Bruksel, than udhëheqësit e vendeve anëtare të bllokut, ndërsa shtuan se diskutimet për këtë çështje ende nuk kanë mbaruar dhe se shpresojnë për arritjen e një marrëveshjeje më vonë. Udhëheqësit pritet të bien dakord në parim për një mas, por të gjitha holësitë dhe vendimet e vështira janë lënë për më vonë. Ende nuk jemi në atë pikë, tha presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Kryeministrja e Estonisë Kaja Kallas tha se është më realiste të pritet arritja e një marrëveshjeje muajin e ardhshëm. Nuk mendoj se do të arrijmë një marrëveshje sot, do të përpiqemi të arrijmë marrëveshje deri në samitin e qershorit. Ky është skenari më realist deri tani, tha zonja Kallas. Samiti i radhës është parashikuar për 23 dhe 24 qershor. Presidenti francez Emmanuel Macron u tha gazetarëve se marrëveshja e shumë kërkuar për paketën e 6 të sanksioneve po afrohet, por pa dhënë hollësi tjera. Disa udhëheqës shprehen pakënaqësinë që nuk është arritur një konsensus. Po zhytemi në detaje dhe po harrojmë gjën më të rëndësishme, tha kryeministri letonez Krisanis Karinc. Janë thjesht para, ukrainasit po paguajnë me jetet e tyre. Ne mund dhe duhet i mbështesim ata, qofte dhe për interesa tona, sepse vetëm pasi të mposhtet Rusia mund të ndjehemi të sigurt në Evropë, tha ai. Projekt Marrëveshja, një dokument që mund të rishqyrtohet, parashen një paketë 6 sanksionesh të Bashkimit Evropian për ndalim të importeve të naftës përmes detit. Por Hungaria së bashku me Slovakinë, Republikën Çeke dhe Bullgarinë varen nga nafta ruse dhe thonë se nuk mund të përballojë një mas të tillë. Hungaria siguron mbi 60% të naftës dhe 85% të gazit të saj natyror nga Rusia. Kryeministri hungarez Viktor Orban vazhdon të kundërshtojë embargon e naftës ruse. Ai tha se vendit të tij duhet garanci se mund të furnizohet me naftë përmes detit, nëse dërgesat ruse të naftës përmes tubacionit Druzhba do të ndaleshin. Në këtë moment nuk ka asnjë kompromis. Ne jemi të gatshëm të mbështesim paketën nëse ka një zgjidhje për furnizimin me energji të Hungarisë, të cilën nuk e kemi deri tani, tha zoti Orban. Një rezultat i pritshëm i samitit është një paket kredish në vlerë prej 9 miliard eurosh për qeverinë e Ukrainës. Deri tani BE ka ndërmarr 5 raunde sanksionesh ndaj Rusisë, si kundër përgjigje për sulmin e saj kundër Ukrainës. Bloku ka vënë në shënjestër me sanksionet mbi 1.000 njerëz, përfshirë presidentin rus Vladimir Putin, zyrtar të lartë të qeverisë, oligark pro-Kremlinit, banka, sektorin e qymyrit dhe të tjerë.